Magi? Vllaznive po tham. Vllaznive sepse si ke lajmëruar. Si ke na kallzu? Noshta kanë menuar që s'është vani dur, po mendoj që shumë nice është. Atë do të më provu krejt. Më falni. Paj. Më falni që më hi, a më falni që s'ku kallzu që më hi. Po, më falni që s'ku kallzu, se më hi. Më thon se për më hi nuk kish kam kërku falje sepse e ke ndjej që dush më. Okej. Unë se ndrëva kërrik, edhe s'kam pëse mi kërku fol. Kërkuj, s'ki obligim dhe i kërkuj mi. Gje, se t'ketje. Po më s'kesh se shumë sërë janë s'po flasë. Pse kesh e ti dje me mu? Unë jam morë për një arsynjë për të mitmi. S'kesha me ty. Nëse s'kesh e ndosh të ata me orë që të, kanë mujt me bo për mund, kështu që. Kush? Për vllazni, kesh të full. Aha, dhe më thonë nuk ndjen obligim edhe për thunë nëse ata s'kesh e ndosh ty me të po që të, kanë mujt me bo dishka për ty dhe fëmijët e tu ata. Po. Po nëse bojnë ata dishka, e lëshën e misionin? Tri vjetë, ne e... Do me thonë se kanë... Nëse që tash vllaznia e jutë e kanë pa që duen me ta vleni banes ose me ta sigurë ty dhe a lëshën e misionin? Po. E lëshën, sigurët? Po, shumë e sigurët. Vishme në nëshkrim të amin më ko. Ta një me shku, për ndryshe ju. Okej. Mesazhi o dha. Gat? Mos pori, kërkoj folje familjarëve se cilit kandidatu që këm pas debate me ta. Në është ta, këm eskalu dikën, gjut eskalim, po s'këm dosh më shprej, nuk këm dosh më shprej diçka që ju më shprej, i kërkoj folje që ju këm bu më një kesh. Familjarëve të kuj e të kuj, gërë? Se cilë që kom posë debatër, mos të hitë ashti me... Po duen me dit ata ku shpi kërkonë dhe kuj të kërkonë falje? E din ata se kam po 100% me kënë kom posë debatë tu. E kam për cilë emisioni. Me Elmedinën, dhe më thonë për kërkonë falje familjarëve të Elmedinës. Ski që ai kërkonë falje dhe falje jote nuk morë të familjarëve? Tjetra, që jënë bu më një keshë, jo personë për familjarëve se për Ski nevoj ato fshije, të familje të më, s'ma marrë përgoj, asë familje të më, asë mu. E hera, pare më bravë që folë që shto. Shumë interesant, shumë interesant, asë pra me përfundubele. A një gek, në alë ma të keshë, nënë. Po jo, po di që shumë për flasë, për kërkim folje, di që... Shumë interesant, s'ki qa me kërku folje. Për jenë njëri për shtë të prishtje. Po, në sem të keshë me e dojën, Më falë që nështë ta s'ke momenti durë për me kesh, po më ka herë më teket me kesh shtu si budalës. Kërkoj falje. I kërkoj falje familjarëve të mi. Qënë të kërkova falje, kërkova falje këtë se kesh atë momentin e ka duar. Në kërkoj falje familjarëve të mi, kërë që më kam po, që jë më do për vetës, që s'kam po se në po ashtu, edhe publikot. Që të shka se kam priti meje, që e bëj, po e këmë bu. Shumë kërkim falje, po. Në duar të rokit një për greket. Elmedine sa i kërkon falje për që ki bu nervos që sa. Asë njerë jo. Hish jo. Nuk e njën vetën fajtor që këtë u rrejt ty. Asë pak ish. Oke. Albias? Për në dhe mi, ne e nësë meqve të mi. Pse? Pse i kom ofendu, i kom gjëndu. Ofendu? I kom ofendu, i kom lëndu, edhe i kërkoj falje, se së konë në rejkën dhe në. Jashtë, jo këto. Ti e shumë i mirë në pytje, e shumë i doptën përgjigja. Po qëka... Sa arë që du me të vetë, dhe shka përgjigje ti jetë shumë mjegull ta. A kështu me hinë debate për kërja njësë me vetë vetë. I ki ma vetët ma të këfil të ma të pasër ta. Me thonë, ko gjësë mora vesh në sonte për bisedave, për i përgjigjive tuja. Po ta shti, kom ofendu, i kom lëndu, pa dorësje. Prindit i ofendua? A? Prindit? Jo, prindit, jo, prindit për shere, po do misht jashtë që i kam. Mire, kuptova, përgjigje e përgjithshme. Shumë e lumë të rrë i shakon me pas në i rast ma të veçanti kushe. Urdhën kri? Unë nuk është se kam një person specifik, por që kam shumë persona që më njofi njashtë edhe dukoj falje vitëm që ose unë i kam zhgënyër këtu brënda, në i ragim timin ose në i gjest ose nuk e dy.
A kuptoj, nëse si. Por më thonë se i kam zhgënjur, do të thon ke mendu në herë me çet veprim me kam zhgënjur filanin. Po, ka raste. Me çeta filanin. Kallëzomi 1 2 3 raste. 2 3 raste. Kur kam bë kështu, mendoj që kam zhgënjur filanin i kërkoj falje. Kur kam bë kështu, mendoj. Kam se ti përmend veç. Shumë njerëz që më njohin jashtë. A kem qef na më i përmend? Nuk. Qofse don, se na s'u përmend, jo. Jo, veç i kërkoj falje se ndoshta mund të kem zhgënjur. Nuk e di. Unë me të keq nuk kam bërë ndonjë gjë, nuk e shoh, veç ndoshta varet se si shifet nga jashtë, a kupton, edhe mendoj se njerëzimi dhe gabojmë, a kupton, edhe veç i kërkoj falje se ndoshta i kam mërzitur, a kupton s'ti. Përgjigje për gjithë me Igli. Përgjigje keqe. Përveç se tre personave më të rëndësishëm të jetës time, babin, mamën dhe motrën, askujt tjetër. Po do jep edhe një shpjegim për këtë gjëje. Të përderi sa bëhet fjallë për familjen që ofse më lejohet jap një shpjegim. Për mamin është vërse pjesa operimit, që në një farë mënyrë nuk është se ka pas daj shumë qefë se ka dashë që t'jem unë aty, në gjithdo moment dhe në gjithdo qast. Si edhe motrat një të një gjë ka thënë edhe babi. Po duke e ditur sa i shumë e du botën e televizionit, dhe më thëmë, shpesoj t'jen pajtu me këtë legjë edhe pse i kërkoj shumë shumë falje, kam kërku për ditë falje. Se ndje vetëm pajtonë këtë rast. Por që shpesoj që një ditë jo është për blejë dhe unë. Kjo është. Shkurt? Unë e familjës ta. Se? Se s'jum konë që... pse? Që shme dhe thonë? Që shme thonë ble? Pse kanë mendu që si jam qështë të qështë jam qështë është. Kanë mendu që jam... Më kam po në tjetër shkurë që të mërëna. Ha dhe urna. Qysh? Gje të dosh të amon me spigu që ka i të bo. O jem të të kuptu, veç jepe me fjellë të uja ma mirë. Për që së pëdi që me jepë ma mirë. Se nuk kam dash në më konë që që tash. Jo, s'asht. E kanë gjohë për qik të mirë. E kanë, ja kanë gjohë pa provimin ma ashtu se në gjohën si një qik tjetër dhe nuk e kanë gjohë shkurtë në vërtet. Po? Nuk e di në ata që ti e që kjo. Po jo, si jam që kjo pa as vetë, se këndi që jam që kjo pa mo. Po veç, a je lumëtur, a si je lumëtur që familja të njoftin tash si që kjo shkurtë për mes që ti e misioni? 50-50? Pak frika, pak kurreshtja. Jo, 70 frika edhe... Me arditin kjo. E qysh? Qikja tut. Me gjithë shka? Pse bre gjithë me arditin për lidhë dhe krej që abit që më rama? 70% tut. Oma, shumë nëjse ta, se këm ditë asun qem që kjo. A pse, njerë shpesh nuk e di po u provu. Nuk e di vetën, që të thojmë, unë jam balak qështu, njëm qështu. Së po di.